Të rrit jetima, burri m'ka dik që 4 vjetë. Që 4 vjetë? Po, fëmija janë në shkollë. Aha, sa fëmijë ki? Tre fëmijë. Tre fëmijë. Që qëto ka marrë vllak, qëto korridore, që qëto vllak ka marrë shpia. Që... A ki maqinën për të ishë shpërë? Valla nuk ka prish që jo, ti lo me duar. Ku është prish, maqina? Maqina Leonjes. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi e Mërgimtarit. Jemi në fshatin Shtaricë, komuna e Klinës, afër Siçevës. Kemi ardhur me e vizitu një familje katër anëtarëshe, një nënë me tre jetima. Po shkojmë po ja hapim derën, po shohim qysh e ka gjendjen, po i ndihmojmë, edhe po shpresojmë që pas publikimit të videos mos me harru e mi dalë n'ndihmë. Hajde. Mirëmëngjes. Qysh je? A je mirë? Qa po ban? Qysh po kalon? Po po mirë. Kena dalë me të vizitu pak. Anë faleminderit për jo, Allahu ju shpërbleftë. Amen. Qysh e ki emnin? Festime. Festime kushi? Festime Tafilaj, po jam në Shqipëri, se martu në Tafilaj. Qysh je me shëndet? Po, valla diçka jam edhe pa qef, me kokra, pi kokra t'rana, jam me tension, me krizë nervore, të rrit jetima, burri m'ka dik që 4 vjetë. Që 4 vjetë? Po, fëmija janë në shkollë. Aha, sa fëmijë ki? Tre fëmijë. Tre fëmijë. Çfarë moshe kanë? Vallai djali vogël në klasë të 4, se nuk po maj mend bash mirë. Po. Çika në klasë 6. Okej. Edhe tjetra në shkollë. Tre në shkollë kanë. Po, tre në shkollë janë. A po mundesh me shkollu ajo? Vallai, qashtu vallai, qysh po maj? Qysh po maj? Po më ndihmojnë tanë bre Zot veç kojshia, se Po. bepia Allah i shpërbleft në tanë anë. Amin, amin. Tanë po më ndihmojnë. Amin. Që shpije kam qëta. Aha, po kush ta ka bo këtë shtëpi? Këtë shpi A sa ka kon burri gjallë? Ka kon burri gjallë. Aha, çka ka punu ai sa kon gjallë? Vallai mjeshtri ka punu. Mjeshtri. Po. E shoqata Nënë Terezës i ka nimu sa kon bukur në mosha. Po. Burri a? Po. Aha. A po del kush një me vizitu, a me nimu kështu? Vallai më ka nimu tanë. Aha. Tanë kojshia bese bes se se bia më ka nimu shumë ka nimu. Po. Shumë ka nimu. A merr për shteti diçka në ndihmë? Vallai Ai social? si social ma. Sa i merr në social? 130. 130 euro. Po. Aha. Edhe këto shtesat e fëmijëve apo merr? Jo, s'i marr se jam e Shqipëni, se nuk kam konor me burr. Aha. Nuk kam konor. Ku janë shkollë? Në Klinë, a ku? Jo, në Iminja jam. A në Imirë? Në Iminja jam. Aha. Këto mena, në shpi? Që, hajde këqyrë Po që tash këta me hi me këqyrë, a nxejni me dru, apo? Vallai me ndru, A nxejmë keni mujt me bo dru? Vallai që shtë kush më ka nimu, dikush mi kanë falë, mi kanë Aha. bli, që shtë ndërë. A ki për kredi më boll? Vallai, boll pak, vallai që shtë shumë kanë për ume. Aha. Shumë kanë për ume. Me i dare, me hongër, me pi, apo Vallai keni? me i dare me hangë me pi kam pas se më kanë nimu tanë. Aha. Po jam keq për i shpisën, ma ka marrë vllaga, Mhm. e cevat mu kanë shel krejt, po do të mi blloku me cevë. Po. Aty në banja, vlla më ka marrë shtëpia, fëmija më pa qefin, pi kollë që e shini edhe juve. Mhm. Dhe me thonë, nevojë më të madhe paske me rregullu shpinë Po, mena. shpijen, Ah, shpijen. Zoti një mot. Shqipnia, po mundesh për shku në aty? Po, vallai shkoj që shton po shimet fëmijëve vinë e marrin, fëmijët Aha. që shton. Po. Zoti një moftë. Faleminderit se ju Allahi ju shpërbleft. Amen, kejde, Se po inshallah. kujdesi për neve, për Faleminderit. mundohi për neve. Shumë faleminderit. Aman që ta më na qelë. Po. Allahu të shpërbleft. Amen. Faleminderit, shumë faleminderit. Qëto janë 300 euro, janë prej mërgimtarëve janë. Ani faleminderit shumë, Allahu të E, shpërbleft. s'ka gjë, amin. Edhe me hongër me pije kemi ble. Ani faleminderit. E, inshallah kanë me dalë njerëz edhe kanë me kqyrë qysh e ki gjendjen mena, kanë me të nimu me emër Ani Zotit. faleminderit shumë, faleminderit për juve shumë. Apo e në kallxeja pak, qa ki nevojë mena ato? Po. Që? Që është ka dhëna që të? Që është ka marrë vllau shtëpia qëto që të. Që shto vllau ka marrë shtëpia. Që? Që edhe vaja. Që? Që? Që edhe? Që qëtu ka marrë vllagë, qëtu korridori, korridori ka marrë vllagë edhe aty në shpi në sallon ka marrë vllagë, edhe këtu në sobë ka marrë vllagë, ka marrë vllagë edhe këtu edhe aty ka marrë vllagë. A ki maqinën për te është për Valla mu ka prish që javë t'i la me dorë. Ku është prish maqina? Maqina lanjes. Aha. E kam po mu ka prish që javë të la me dorë, fëmijë po do të m'jo la. Rrymë ki, po? Po, rrymë po. Po vjen shtajta? Ha? Po unë po, pagu. Jo, vallaj, s'e paguj rrymën. Jo, a pse? Jo, se ka dik burri edhe nuk nashta e din tanë. Aha. Faleminderit, faleminderit, për ju Allahu ju shpërbleftë. Dashur njerëz mirë, ata që dojnë me ndihmu këtë nanë me tre jetima, numri i telefonit është 049 201 741. Është në Seqevë, rruga Haki Raci, numri i shtëpisë 26. E unë si gjithmonë ju falenderoj që po vazhdoni me gëzu këta njerëz. Zoti ju gëzoft edhe juve.